i fundit i caktimit të, të një masë e sigurimi. Por po shojmë në Shqipëri që është bërë e kundërta. Kjo është shkelje Ötë, e të drejtave të njeriut. Drejta në një konceptin një e dhe frymës që ka mm -hmm. paracitur vetë vendimi Gjukatës Europiane Drejtave të Njeriut, e ka qëhetur të drejt për drejt shkelje në 5, paragrafi 3, bëjmënyrën e izolimit të një qytetari në raport me veprën penale që e ka krya dhe, dhe rezikëshmërin që e ka bërë. Ky vendim ë tona është drejt për drejt detyrues për pasojat që mund të sjellë për qështje hysa kundër Shqipëris, në rrasa ajo qështje nuk kam baruar, sepse me sa lezova unë ajo qështje viti 2013, pa. po është një këmban alarmi për organet lizbatuse shqiptare dhe për gjukatat shqiptare që duhet të kuptojnë të që arrestin në burg nuk është zidhja dur dhe nuk është zidhja me let. Të argumentosh në mënyrë empirike dhe në mënyrë shumë si përfajsore arsyet dhe shkajqet e arrestit në burg, si që lezojmë në përvendimet e gjukatave, të është e te mode, është e te kaluar dhe është një shkeli të drejtave të njeriut. Një person i cili nuk ka asnja akses në provat materiale dhe në provat Skepë që përgjësish si gjukat mm -hmm. je duke hetuar. Një person i cili nuk ka asnja arsye dhe mundësi të ketë rezikun e ikjes. Një person i cili në asë një formë, asë në formë tje, nuk pare qëtë rezik shmëri shëqërore për personin, përse duhet saktojt arrest në burg? Arresti në burg e përsëris dhe referuar strikt kodit procedurës penale. Në rase nga gjukatat shqiptare do të zbatohe, sigurisht që nuk duhet kishim këtë inflacion të masave të sigurimit të arrest në burg është absurde që qytetarët shqiptarë të jenë të detyruar të kryen arrest në Burg për vepra penale të cilat janë qoftë edhe në formën e hetimit, po dhe në rezikshmërin e tyre shumë të ulta përsa i përket mënyrës se si do të jetë raporti i shëqëris me organet lisbatuse. Të fusësht në Burg një person që për her të parë në jetë të ti mund të ketë pyrë dhe ka hyrë në mjetin e ti i dehur, dhe të ambash në burga të pafundësisht, do thot minimalisht shteti shqiptar të mosket logikën ekonomike të funksionimit të shtetit. Të hargjosh 100.000 euro për një person i cili nuk para asnjë as një për një jetim i cili është po absurd në kryërën e veprimeve. E ditë që do thot të bësh një jetim për uh, arres në burg për shpërdorim për uh, shpërndarje narkotikve, apo për drejtim jeti pa patent, drejtim jeti në gjendje dhe eur, të argjosh, oficerët e policitë gjysore, argjosh, burgjet për të shëqyruar personin dhe për të aquar në gjukat. Më, më te pasaj, edhe të argjosh Këta që kapen të deu në timon, edhe këta... Katë thën... ditë e para mbajnë në burg. Katër ditë? Katër ditë e para mbajnë në burg dhe pasaj ju të saktojt një manë sigurimi. Katër ditë i heq lirin, vetëm pse a i ka qenë i deu, ndërkoj që... Po, ajo që tha po. ty që ajo nuk prisht asiprov, mund të shkojnë shpi dhe ti... e po, trove do prisht, drageri që u more, u fut në gjepë personit mund të mund të aplikosh gjoba, mund të aplikosh masa të tjera administrative të cilat e rëndojnë shumë të epër, po jo të kriminalizoj shëqërin me vepra të cilat janë shumë të leta përsa i përket rezikshmëris shëqërore dhe të i fusësh njëzit në burë. Të fusësh njëres në burë, kur mundet që të shosh të pakten minimalisht shtetin italian. Në shtetin e, e, italian, autoritetet lisbatusë arrin që të kene arrest në shpidhe dhe personat të cilët mund tjenë me vepra shumë të rënda penale se që janë këto në Shqipri me arrest ta, në burë. Dhe ata, zjedin pikrish, këtë loj gje që mos, mos të cënatë për shumë të drejtat njëriut. Jo vetëm mos cënojnë të drejtat e njëriut, jo vetëm mos ke shpenzime të kota, por të kiesh fleksibë në kryerin e jetimit dhe mbit gjitha të jesh ekonomik në kryerin e veprimeve jetimore. Një shtet i varfër që të hargjoj kaj shumë për burgjet, që të hargjoj kaj shumë për situatat të cilat janë absurde dhe nuk pas sielin asgje, është e pa nevojshmet që të egzistoj dishka e tilë. Flasim për parandalimin, fuqia parandaluse që bëhet ndaj krimit është këtë të këdënimi, nuk është tek paraburgimi. sepse e keq, e keq përdorim edhe në publik është kryuar situata që po fut në burg dikush shpëtoj gjithë shka, jo jo, këte dënimi është e gjitha. Në rrasë se një person e mbande në gjëndjet të lirë dhe në fund e dënon për veprën penale që ka kryuar, sigurisht që fuqia parandaluse dhe rehabilituse është tek dënimi. Por në rrasë se ti mbande në paraburgim persona pa fund, persona pa një arsye të bindshme, ashtu si shto dhe gjukata europianeve drejtave të njeriut, pa arsye konkrete për të vërtetua reziku e ikjes, është absurde. E kuptoni që kanë arritu vendimet e gjukatave shqiptare të shkojnë dherë në uh, arsye arsyetimet të lojtë që me që personi ka pashaport, ka rezik ikje. Që, tashi, bë, gjithkush mund të kuptoj që është një absurditet në këtë loj arsvjetimi dhe nuk gjem bazë fare në kodën e procedurës penale. Për të mos azjatur, në rrasë se do zbatohet sakt dhe drejt kodi e procedurës penale të garantoj që 2 të tretat e personave që janë arrest në burg sot në Shqipëri do ishin me masat të tjera shtrënguse jo arrest në burg. Që mund të jenë për shumë... Ka, ka masat të ndryshme ka, ka, shtrënguse. Ka, të ndryshme. ka masë sigurimi arrest në Shqipëri ka ma sigurimi detyrim për të paracitur, ka ma sigurimi në daljes ja shtetit, ke veprat penale të zyrtarve, ka ma sigurimi pezullim nga detyra, dhe i person nuk prek më ato prova materiale që do të cënojnë. Ke ma sigurimi garanci pasurore, ma sigurimi garanci pasurore që jo vetëm në Shqipëri, por në vëndet të tjera të botës ka dhe efekt shumë të masë e arresti në burg. Në rrasë e një person i cakton ma sigurimi arrest, garanci pasurore dhe i thua do të depozitosh për logaritë shtetit 20.000 euro, 30. 10.000 euro, 20.000 euro, a më ndoni se largohet aji person që do bëjt 6 muaj burk për 20.000 euro, sigurisht që nuk largohet, po dhe në rasë se largohet. Aji do jetë në kërkim gjithkon, ama shteti fiton 20.000 euro nga garancia pasurore. Ka shumë alternativa e përsëris, Arresti në burk është, alternativa e fundit dhe ekstreme që duhet saktohet. Gjukatat shqiptare, prokuroria shqiptare duhet të hiqë dorë nga masat e sigurimit arrest në burg. Sepse bjen... këtu edhe prokuroria shpesh kërkon arrest në burg, nuk është se Gjukata e vendosë. Uh, jo, gjukata këtu rralë ndonjë herë, hmm. por rralë, po? ndonjë që mund të aullat të arrestin Burg. Problemi në fakt njëll të këtë prokuroria. Prokuroria po të shoshë në 99% të masave të sigurimit të arresteve në flagrantës që bënë policie shtetit, kërkesën në gjukate ka arrest në Burg. Kjo nuk duhet të ndodhi. Prokuroria duhet jetë uh, uh, shumë me kujdeshme në vlerësimin e raportit mes provave që do marë mëtej prishen ato prova nga personi dhe, dhe, dhe rezik shmëris shëqërore të veprës penale që ka bërë personi. E si të, se ka pas, kam dëgjuar kështu rase për këta që kapën derën të imon për shumëll, kërkesa e prokurorisë ajo është arrest, arrest me burgë, të që qëtiqme. Dhe gjithmonë e ullë gjukata. Pa, po gjukata përsa shpesh... e nëzirë, e ullë po... E, e po nëzirë për... gjukata, po për për kjo, kjo duhet të ndroj në një politikë penale të përgjithme përveç po prokurorisë. Përse e shkryuat dhe një proklorin. fru presjoni, letë sejni... Eh? Shiko, e, fru me presjonit rjedhë zinë gjirë, duke patur në konsiderat dhe, sh... dhe, dhe shoqërin shqiptare, e c Shqeqëria shqiptare Shqip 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 është e prirur të mendoj që të gjithë duhet jenë në burg. është një absurditet, por këshu është edukuar. Pastaj, dhe në tek prokuroria dhe gjukata, proceset që përkalojnë prokurorët dhe gjyshtarët, përsa i përket rivlerësimit të tyre në përmjet e, procesit të vetingut, i ka detyruar të kenë një autocensur të jash zakonshme. Proceset të cilat në rase ka ankes për një prokuror dhe për një gjyshtar, pse nuk e futi në arres në burg një person që ka një vepër penale? dhe, dhe ky prokuror dhe ky gjyqtar të rëmët nga kjo situat, atere ne e di kur do të përmisohet situata, kur i lëdëja, këllëgjëja dhe këllëpëja të japë dhe publikoj lajmin e parë që një prokuror apo një gjyqtar ju të sektua një masë disiplinore, pse mbajti kotë në burg një person. A, këtë nuk e kemi gjërë kur, kjo këtë duhet atë gjërëm këtë, kur të gjëjmë këtë, do të ndrojmë dhe situatën dhe burgjet nuk do kënë vështirësit që të zhje me policinë se nuk kemi më vënde në burgje. Kjo ka ndodhë dhe më sot, i lëdëja, këllë dhe këllë pëja, i ka bërtitur prekurorve dhe gjyshtarve, i ka tërhequr reqër veshin dhe ju ka thënë, pëse se keni futur arres në burgë e përsëris. Në momentin që një gjukatë, një gjukatës, një prokuror, do të marë masë disiplinore, pëse ka caktuar ma sigurimi arrest në Burg në kundështim me kriteret në një qytetari, atërë er situata ka përndryshuar. Beci, mund të falenderoj shumë për kohën dhe falenderoj për qita të shpikimi e shenave.